Faleminderit që na qetëson edhe na qartëson Zoti nën kryetar. Kishte kërkesa për të diskutuar në lidhje me kërkesën e drejtoreshës së shërbimit informativ të shtetit. Unë mendoj prapë që i shërben publikut, i shërben demokracisë, i shërben këtij institucioni që mbledhjet jenë me dy herë të hapura. E kam thënë, lakuriqi natës nga drita verbohet edhe del vetëm në errësirë. Unë kam bezditë rreth si lakuriq natës, si të kemi bërë këtë, mos e kemi ç'a bëjmë, se ju e bëni me votim. Si lakuriq natës, ti heqim mediat, ta heqim dritën, të mbyllemi këtu edhe ju mendoni se do t'ja hidhni dot. Nuk e hidhni dot. E keni parë që dëshmitarët vinë edhe ja kalojnë topin njëri tjetrit të gjithë xhonglera. Pra kërkesa ime është që mbledhjet bëhet me dy herë të hapura dhe nëse ka sekret në pjesë të caktuara apo dokumenta të klasifikuara si sekret shtetëror, të bëjmë mbledhjen e mbyllur. Kush është dakord me këtë propozim? 6. Kush është kundër? 5. Po, abstenim s'ka, me mërzi rrëzohet. Pra, kush është dakord me kërkesën e zonjës Vlora Hyseni që mbledhja të zhvillohet me dy herë të mbyllura? A keni ndonjë gjë tjetër se? Pse po shpërisni? Çfarë shqetësimi? Çfarë ju shqetëson? Po mirë, nuk e, doni mos e hedhim votim. Po ra kërkesa pra, ta vazhdojmë me dy herë të hapura, ti vazhdojmë seancën e pyetjeve. Shikin, çe keni këtë? Ore, nuk e kam fajin unë që ju i kuptoni gjërat me një ditë me vonesë, ose kur ju vjen mesazh. Mba, vini me një ditë vonesë se doni të rikorrigjoni politikisht ato që keni bërë gabim një ditë para. Pse unë ju kam fajin te kjo, apo ju kam fajin kolegët? Ti shifni mediat si armiq, ta shifni publikun si armik, ndërkohë që ti zhvilloni dhe mbledhjet, ti zhvilloni me mbledhjet e komisionit për shkak të vendimarrjes tuaj, njësoj siç është bërë ndryrja në Teams, në 3 të mëngjesit për gjithë natën, çfarë do themon? Ju e dini. Do të ne diskutojmë. Po pse flet në vende? Po patjetër. Do të ta lexoj proces verbale nëse ke kërkesë. Më vjen mirë që jeni të trembur, e mbyllim mbledhjen për mediat dhe vazhdojmë me dy herë të mbyllura.